Kurse ka qenë e premte me bereqet. Me bereqet kemi pa që kryeministri ose faktikisht zotri Kurti, se s'po di tash me ju drejtu. Kryeministri në detyrë. Kryeministri në detyrë. Për disa nuk po është në detyrë. Për disa po është deputet. Për disa po është deputet. Po ka premtu rrogën e 13. Pos mu pas këshillu me Nasufin e ka lëshu dorën sa të pagesa. Ja, me Labin. Me Labin. Lutëm, po thu me Labin a? Po me Labin e drejtë. Labi u ka mirret me nivel komunal, është u bo gati për 2029. Po. Po, fillimisht e ka një sfidë vogël një lojë, pastaj është gati për komunën e Rahovecit. Po, se tash që po më ftojnë nëpër debate se po më pagojnë, a kupton, kështu që me ta din publiku, drejt se ku ku kom thirr, po më pagojnë edhe për... Po, që më po tash unë. Drejt sa të ka pagu marrë në debat. Që më po tash unë e pa parë. Po, privat po do të më pagu, jo fitu e gjelit. Po, ja po, Sigurisht na ka shiku një 20 veta, menjëherë u çu në 2 milion.